Po para se shohim, ftojmë një francez në studio. E ftojmë. A? Po, se ai na ka thonë atë Gilezhën. Jo, se ka bën ai. Po. Ai francez që jeton në Belgjik dhe do jetë në jurinë e festivalit 48 orë, Tirana 48 orë Project film me producent Robert Aliajn, fton në studio pa humbur kohë. Mbi emrin e haroj gjithmonë Berti, do ma thuash edhe një herë. Berti, ti e mendjen këtu. Mbi emrin e haroj francezë gjithmonë që kanë jurinë. Frederic de Goldschmidt. Fton në studio Frederic de Goldschmidt. Everybody's looking for something. Merci Frédéric, on va parler un peu plus tard. Volontiers. Pour le projet, là, pour le festival, do flasim pak më vonë i them Frederikut, që do jetë në jurinë e 48 orë, zonë zotin, ceremonia e cili do bëhet të dielën tek kinema Millennium, në mos gaboj. Atëherë Frederik. Frederik. Oui. Ju që jeni pjesëtar i jurisë në këtë festival, më thoni ju lutem, është edhe parë që vini në Shqipëri, ju e njihni mirë festivalin 48 orë që së thuash është një produksion i Robert Aliajt. Ju i keni pa filma tashmë, me siguri keni ndarë dhe çmimet, të dielën ndërmarrni vesh se kush është fituesi. Është një festival shumë interesant ku filmi duhet bërë për 48 orë, zonja Zotrin. Duhet realizuar brenda 48 orëve. Është një gjë që nuk mund të manipulosh dot, sepse fabulën ta jep producenti së bashku me 2 persona të tjerë. Enveri e di se çfarë është ky festival, shumë i njohur në gjithë botën. Dhe fituesi shkon ose në festivalin e Cannes ose në një festival në Amerikë. Është një festival shumë i famshëm, i të gjithë të rinjve që duan të futen dhe që të marrin pjesë në, të jenë pjesë e kinemasë, e kinematografisë. Më thoni 2 fjalë shpejt për të bërë promo këtij eventi që ndodh në Millennium pas 2 ditësh pa të dielën në orën 7 darkës. Frédéric, ju që jeni vetë kineast, vous êtes aussi cinéaste, non? Je suis producteur de films. Producteur de films, voilà. Et je suis arrivé à Tirana il y a 12 heures maintenant, et tout de suite on a commencé à regarder 15 films. E po, unë jam producent, thot, jam vetë producent filmash, thot Frederiku, dhe kemi vetëm 12-15 orë që ka ardhur në Iran dhe filluam direkt shikojmë filmat e festivalit. Avec quatre cinéastes albanais et canadiens. Mina Kodra, ta them se kanë dhënë një kontribut pa parë, Samir Kumbaro, Spartak Papadimitri edhe Kevin Thomers, kanadez de Vancouver. Et vraiment, il y avait des films qui étaient vraiment extraordinaires, et vraiment, c'est vraiment incroyable de voir comment... Dhe pash filma sot që ishin vërtet të jashtëzakonshëm, thot, filma të mrekullueshëm. En 48 heures, comment on peut faire 6 minutes de vrai cinéma. Se si mund të bësh sot në 6 minuta kinema të vërtet, thot. Sepse filma duhet të thënë nuk zgjasin më shumë se maksimumi 4 me 7 minuta. 4 me 7 minuta, nuk mund të jenë më shumë apo jo? Jo. Bukur shumë. Et donc, nous allons donner les prix dimanche. Dhe ne do të japim çmimin thotë të dielën në orën 7 të kinema Millennium. Et donc Tirana, pour l'instant, c'est une très belle expérience. Et d'arriver comme ça, invité dernière minute chez Thierry Ardisson à Albanais, c'est formidable. Voilà. Edhe jam shumë i kënaqur thotë sepse Tirana thotë qytet i surprizave, thotë, arish thotë të vish për të parë në Tiranë, thotë, vetëm për dhe vetëm për parë thotë jesh i ftuar te Ardissoni i shqiptar, thotë, dhe është një gjë e paparë. Sa lloj çmime japin? Sa lloj çmime japin? Sa lloje? Këtë vit japim 12 lloj çmimesh. Donc ato më të rëndësishmet, kinematografia, filmi më i mirë, skripti, editing, les éléments, donc les prix qu'on donne. Ti thua është shqip Berti? Po. Jo, po Enveri do thotë aktori më i mirë, këto principalet. Ka edhe aktori më i mirë? Po, aktori më i mirë, po patjetër se... Enveri është vetë një aktor filmash i paparë. Sepse Enveri është një njeri me shumë kontribute dhe ne kemi nevojë, sepse këtu është 48 orë që është një situacion... E pas mendova ta kishe Enveri në juri, pra. Mais ce qui est très intéressant... Ska gjë, se unë ndroj çdo vit, Enveri është shumë i nderuar na vi biles të japi një dorë, sepse është një kaos kjo, për t'i quar të rinjt edhe kineman, për t'i dhënë ide të reja, për t'a shtyrë më tej, kemi shumë nevojë. Frédéric, dis-moi. Ce qui est très intéressant, ce qui est très différent des autres festivals, c'est que là, ils sont obligés d'utiliser dans le film un élément, une ligne de dialogue et le nom d'un des personnages pour être sûr qu'ils ont vraiment fait le film en 48 heures. Po pra, atë i thash në fillim, është shumë interesante në këtë festival, sepse ata janë të detyruar që të vendosin në film një fjalë, është një fjalë kyç, për shembull që ja thot Berti. Frazë filmike është një element filmik, janë pra 3 kritere, pa të cilat filmi nuk bëhet. Edhe karakteri. Prandaj ky festival është i lezetshëm, sa marrin pjesë gjithsej Robert? Po janë si grup janë me qindra, por janë 16 produksione. Janë seleksionuar 16. Po, imagjino që
për 3 muaj ne i ndërtojmë këto produksione, bëjmë workshope, janë gjithë kinast, shumica profesionist, po si të qoftë, janë sfida këto për 40 orë, juve mund të dini edhe më mire, mund të shpikoni, je përpara një sfide, po aty dukesh bësh, e kam thënë dhe herë tjetër, taksimen apo filmmaker. Se ne kërkojmë ide, e kupton? Ka shumë njerëz që abuzojnë art. Arti është domeni ku abuzohet më shumë. Atëherë ne kërkojmë në një kohë shkurtër ide kinematografike. Kush nga ju aktor të dashur që jeni këtu në studio, keni ardhur me veni, ka marrë pjesë në ky festival? Ka marrë pjesë ndonjëherë në ndonjë si aktor po flas? 48 orë. Asnjëherë akoma. Sepse aty ka shumë aktor ndërkohë që unë kam parë, erdha vjet ka shumë aktor që luajnë. Ka shumë. Bert, çfarë pret të dielën atëherë? Nuk pres asgjë, gjë është gati. Unë megjithëse harrova të them. Se me Frederiku nuk e di se çfarë më thonë Frederiku tjetër. Ajo që më intereson të di është kjo. Kësaj radhe Berta, a patën mbështetje nga institucionet e kulturës në Shqipëri? Duhet t'i përmend sepse ka shumë rëndësi kur vjen puna te kauza, siç është kinematografia, që duhet ndihmohet, buxhetet nga shteti nuk janë mjaftueshme. Ministria e Kulturës nuk mbështet asgjë. Në sytë e mi më duket si një kiosk qokash, sepse ndan para nga pak për gjithë, ndërkohë që gjysma nuk ka çidun ato para. Në vend që t'i japësh dikujt që bën një film, jep 100 veta që s'bën film, do po të njëjtë para, shpenzon. Është Bashkia e Tiranës, mbështetësi kryesor, është QKK-ja, mbështetës shumë i rëndësishëm i festivalit. Këtu dua ta mbështes mikun tim prej 40 vjetësh, Ilir Butkën, pavarësisht, domethënë kemi pas një keq kuptim, por që ka qenë në stresin e punës edhe të Ka mbështetë Ilirin nga qendra e filmit? Sigurisht. Ilir ka mbështetë më parë, konflikti s'ka qenë fare në parim se nuk na mbështese. Nëse më çon si ka, ato janë gjërat kaluara. Absolutisht, po, mbështet shumë. Është Red Bulli me gjithë produktet e veta, është digital shumë i rëndësishëm, Ama Cafe. Nëse jo, po dëgjoj. Jack Daniels, do t'i them se na ndihmojnë ta. Jo, po jo këta privatët jo. E di pse se më fal nëse gaboj. Po un kam tendencë këta njerëz që ndihmojnë kineman duhet t'i përmend. Kush ndihmon për të bërë një këngë se përmend fare, nuk kërkoj gjë unë për vete, i bëj vetë tablot e mia. Ama kur ti investon për teatrin, për kineman, për artin, për operan, nuk është turp t'ia thosh emrin, se këta njerëz janë të rrallë në Shqipëri që japin para kështu. S'jep njëri lek sot, po nuk i dhe gjë mbrapa. E gjëja parë që thot çfarë do ti, ç'a më jep ti mua. Për 300 lek të thot më nxirr mua dhe fol një. Po kanë nevojë për reklamë plak. Po nuk në art investohet e kontribuohet mbi të gjitha. Ndërton historinë e biznesit vet si kontribut social. Jo ti të shtrydhësh dhjam nga pleshti. Arti është identiteti jot, jepi vetes sens në jetë, duke investuar në këtë gjë. Një pjesë mirë. Prandaj edhe kam një frustracion se prap do ta them edhe këtë. Shumë privat investojnë në tallava dhe një përgjegjësi shumë e madhe është kjo që ikin para për të ndërtu këtë armatën e tallavas që po na mposhtë. Do të shesin. Jo, nuk do shitet më. Unë po t'isha me para, do investoja në galeri, do investoja në teatr, në kinema, shumë para për të ndërtu historinë e familjes time. Për të thënë që unë jam këtu për të kontribuar në shoqëri, jo për të rrjep. Në Bruxelles ka shumë që e bëjnë të. Po, shko, mecenati nuk është fenomen i ri, që në antikitet, si mbaj kultura, si u bëjnë të kryevepra që shohim neve, që ne si kemi. Edhe s'kemi për t'i pasë asnjëherë me këtë trend. I papar Bertalia, Robert Bertalia, dragon. Bravo. Falenderoj jashtë masë, Frédéric, merci beaucoup d'être passé sur le plateau. Robert, falenderoj shumë, takojmë dielën bashkë. Edhe unë ju falenderoj shumë, Arian, sepse dielën në orën 7 mos harroni te Millennium. Jeni foleja e vetme ku mblidhen njerëz kaq të bukur që kontribuojnë, të gjithë kanë sfidë në jetë, se nuk janë njerëz që nxjerrin para të kollaj, që mbështet teatrin, literaturën, këtu vinë poetët, këtu vinë. Pra, unë ta kam thënë vërtet. Tu vjen dhe glava që na po ofron të jetojmë 150 vjeç plak. Tu vjen gjithë spektri karakteristik i shqiptarëve. E përcjellim me muzikë të Tuatogidi, Robert Alia Dragon dhe Frederikun, antar jurist të 48 orë.